lloj zgjedhjet kundër tij është jashtë realiteti. E kemi thënë dhe themi përsëri, me Edi Ramën zgjedhje të lira nuk ka dhe opozita sfiton dot kurrë një farsë elektorale. Të ri, burra, gra, njerëz të ndershëm, asnjë nuk ka të ardhur me pa votën e lirë. Ndaj dhe për të patur për të votuar të lirë dhe me gjintet, të ngrihemi, të largojmë Edi Ramën nga pushteti, të shkojmë drejt zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, drejt ardhmës që meritojmë. Çdo i ri që mendon të ndërtoj ëndrrën e jetës tij në vendin e tij, duhet të marrë ata me vete rrugëve të botës për shkak të narkoregjimit. Shqipëria është vendi i ëndrave rinore të dënuar. Sot çdo shqiptar dhe shqiptare që ka konsideruar dhe konsideron Shqipërinë e integruar në Bashkimin Evropian si të ardhmen me të ndritur të vetes dhe të vendit dhe kombit të tij, mos harroj se me narkoregjimin e Edi Ramës dyert e hapura të Europës janë të mbyllura. Bashkimi Evropian nuk është klubi i hajdutëve trafikantëve, por është bashkimi i njerëzve të barabartë para ligjit, i votës së lirë, i shtetit ligjor. Ndaj dhe kam një thirrje për çdo forcë opozitare, për çdo opozitar të këtij regjimi, për çdo qytetar dhe qytetare të këtij vendi. U bëj thirrje jo si lider i partisë më të madhe opozitare, por si qytetar, si shqiptar i shqiptarit. Le të bashkohemi. Çdo opozitar, por dhe çdo qytetar që sot është kundër bashkimit, ta di mirë se turpron veten e tij para shqiptarëve. Kur ishte nevoja kundër Hitlerit, u bashkua Amerika me Bashkimin Sovjetik, ndërsa ne shqiptar, opozitar, nuk u bashkohemi dot kundër Edi Ramës. Ai që mendon se humbet votat nga bashkimi, harron se votat nuk kanë asnjë vlerë për sa kohë që Edi Rama është në pushtet. Por e kundërta, nga bashkimi dhe sidomos nga triumfi i bashkimit, largimi i Edi Ramës, të gjithë fitojnë. Jo vetëm do shtohen votat e secilit, por ato vota do kenë peshën dhe vlerën që meritojnë. Sepse do i rikthejmë zgjedhjet e lira dhe të barabarta, ashtu siç ishin ato në vitin 2013, zgjedhjet e lira në të cilat ndodhi rotacioni fundit i pushtetit në Shqipëri. Le të bashkohemi pra, le të bashkohemi kundër armikut më të rrezikshëm të Shqipërisë, Edi Ramës, jo për ideologji, as për politik, por për misionin më të shenjtë që një shqiptar mund t'i caktohet, shpëtimin e Shqipërisë. Do ta mbyll të fjalë me një thirrje për demokratët, për opozitarët dhe mbar shqiptarët që duan këtë vend. Keni sakrifikuar shumë, sidomos 4 vitet e fundit. Ju është dashur të veproni më shumë se sa si opozitar në kushte normale. Keni patur përballë kartelet e drogës, sulmet dhe mashtrimet e mediave të kontrolluara, mburojnë e lobinjeve ndërkombëtare të korruptuara të narkoregjimit. Me idhrim kemi parë dhe tradhtar, lakej, pseudodemokrat që u larguan nga nesh dhe u bashkuan me flamurin e zi të Edi Ramës. Por jemi në kilometrën e fundit. Sakrificat tona nuk kanë shkuar dëm. 44 protestat u deshen për të quajtur mbrapa hekurave hajdutin e tretë më të madh të Shqipërisë. Me një betejë vigane kundër gazit dhe helmit, parandaluam grushtë e shtetit që mbronte hajdutën e dytë më të madhe të Shqipërisë. Tani radhën e ka hajduti kryesor, armiku më rrezikshëm, më i pamëshirë i shqiptarëve, Edi Rama. Jemi në kilometrën e fundit, por mos harrojmë se kilometri i fundit kërkon dhe përpjekjet më të mëdha. Jemi shpresë e fundit e shqiptarëve. Le të hedhin ujë dhe gaz dhe çfarë të duan mbi ne, por përballë hajdutëve asgjë nuk na spraps. Shumë herë me të vendosur, shumë herë me të revoltuar, shumë herë me të bashkuar,
shumë herë me të guximshëm, shumë herë me të palkundur, në kryegëritjen tonë paqësore, rrof shiu, rrof Partia Demokratike, opozita shqiptare, rrof Shqipëria, fitore, fitore, fitore. Sa po ka përfunduar fjalën zoti